në gjitha sondimet, shqiptarët janë pro këti procesi, kur vjen puna për të mbajtur për gjithë, e, qeverit përgjetëse, shqiptarët asni her nuk e kanë demonstruar një gjithë tjilë. Në 2011, qeveria e Zotit Berisha i imunsoj shqiptarve, qyretarve të i vëndi, regjimin liberalizuar të vizave. Nuk ka një gjë më praktike për gjithë të se kjo, edhe pse ja mundsoj pobuli qiptar një arritje shumë të prekshme, sepse falë zotit i kemi harruar të një ato radhët në për ambasadatëve, dhe në kërë shovim reportajnë në televizionin tue për situatën Kosovë e kuptojmë, pas 2 vitesh humbi pushtetin. Pra, imagino të një që e, qytetarët të lidhin mëritat e një qeverie me hapje në një kapitulli apo me fillimin e këti procesi që dohet shumë a gjatë. Pra, pra ndaj thashtë dhe në fillim, ne do duhet që të fillojmë të zbërthejmë të proces të demistifikojmë me cilësini aerit, me cilësini ushimit, me infrastrukturën, pra në mënyrë që të kuptohet sa më shumë,